Shpërblimi për vendin e dytë në Europian është 20 milion lek të vjetra, për vendin e katërt është 8 milion lek të vjetra, dhe dy garshi ka po 20 milion lek, por paguat 30% dy garshi. Normalisht, unë jam dakord me këtë, që është bërë ligji, se dy garshi është mbledhja të dy stileve dhe në fund në Olimpiadë që është gara më rëndësishme dy garshi merret medalje, po kështu e kam menduar.